Opozita riktheu në parlament debatin për banesat e 5 maj që përshëmben në kuadrë të projektit të rindërtimit në këtë zonë. Deputetët e rithemelimit Flamur Noka dhe Albana Vokshi kërkuan llogari qeverisë për banesat që janë prekur nga projekti, duke thënë se pas ti fshihet një akt i thellë korruptiv. Tek 5 maj, atë përmërtohen pallate ku nxirren fitime. Ne po i kompensojmë metër për metër. Ja dhuna policore. Sepse ju banorët as nuk i lanë që të futeshit, nuk lat as fëmijët që të merrnin as lodrat e tyre. Kjo është shtëpia e nënd Lizës me njoftimin tek dera. Kjo është firma e nënd Lizës që ka marrë njoftim. Dhe si nënd Liza, janë njoftuar dhe të gjithë të tjerët zonja Vokshi. A mund më tregosh, më nxjerrësh një fotografi, më thuash ku jeton, ku ka fjetur mbrëm nëna Liza pa mbrëm, ku do flej sot me familjen e saj? Është në rrugë. Të pak kënaqur nga kjo interpelancë nuk dolën vetëm deputetët e rithemelimit, por edhe banorët e 5 majit, të cilët, teksa në parlament diskutoi, protestonin jashtë ambienteve të kuvendit. Na japi shprehjet, unë nuk loj kanë me hi aty në tokë, më gjithë se ka shem, nuk ka rrugë. Aty e pa më dha një kontratë, pa më dha një vendim, nuk du shprehje sociale.